Më 30 dhjetor, fiket sinjali analog për Kuksin dhe Gjirokastrën. Për të ndjekur të gjitha kanalet kombëtare për gjithmonë falas dhe kanalet Ring, pajisuni me dekoderin Ring. Nxitoni dhe përfitoni nga oferta. Aparat toksor High Definition DVB-T2 për 3500 lek, 3 muaj abonim plus kartë smart dhurat, UEFA Champions League dhe kampionati NBA të përfshira. Vizitoni pikat e shitjes Ring ose klikoni në www.ring.al.